16 humbje jete në 6 ditë, ndërsa virusi është përhapur thuajse në të gjithë vendin, ku 1183 persona aktualisht rezultojnë të infektuar. E tillë paraqitet situata e koronavirusit në Shqipëri, thuajse 4 muaj nga zbulimi i të prekurit të parë. Ministria e Shëndetësisë të Hënën raportoi 3 viktima të tjera nga COVID-19, një 65 vjeçare nga Tirana dhe një mjek 69 vjeçar nga Puka, nuk kanë mundur të mbijetojnë komplikacioneve të shkaktuara nga SARS-CoV-2, duke çuar në 79 numrin e vdekjeve nga COVID-19 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë 24 orët e fundit 6.4% e personave të testuar kanë rezultuar të infektuar. Testet kanë shënuar numrin më të lartë të kryer gjatë të gjithë kohës, ndërsa rastet e reja janë thuajse në të njëjtat shifra me një ditë më parë. Nga 459 të dyshuar sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 71 persona kanë rezultuar të infektuar. 24 raste janë zbuluar në Tiranë, 8 në Elbasan, 6 në Durrës, nga 5 raste në Kruj, Kukës, Lezhë, 4 në Kurbin, 3 në Vlorë, nga 2 raste në Korçë, Shkodër, Përmet, dhe nga një rast në Delvin, Vau i Dejës, Bulqis, Kams dhe Fier. Autoritetet shëndetësore vërejnë rritje të numrit të infektuarve që ka nevoj për trajtim në spital. Aktualisht, në infektiv po trajtohen 79 pacient, 9 prej tyre paraqiten në gjendje serioze, ndërsa 2 në gjendje të rëndë shëndetësore. Ndërkohë të hënë numrit të shëruarve nga COVID-19 ka shkuar në 1.702 persona nga 2.964 që janë konfirmuar të prekur nga koronavirusi në total.